Përshëndetemi miq të dashur, mirë se vini në këtë hapësirë aktualiteti. Do të ndajmë së bashku situatën politike në Kosovë, marrëdhënien me Serbinë dhe ndërkombëtarët, si dhe situatën në Lindjen e Mesme. A do të shkojë kjo situatë deri në një luftë rajonale apo do të ketë një armë pushim? Me mua në anën tjetër të studios ndodhet Indrit Vokshi, përshëndetje, analist, mirë se vjen në këtë hapësirë. Përshëndetje, mirë si u gjej. Indrit, ndalemi fillimisht te Kosova. Kemi një vendim të qeverisë kurti, sipas të cilit shumë shpejt pritet të hapet ura në lumin Ibër, një vendim që është kundërshtuar si nga Bashkimi Evropian, ashtu edhe nga Amerika. Është cilësuar kurti si një kryeministër që nuk është koordinuar me ndërkombëtarët. Madje sot ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Hovenier, ka treguar dhe arsyen pse Shtetet e Bashkuara të Amerikës përfshirë edhe Shtetet e Kuinit, pra janë kundër që në këtë fazë pra të hapet ura për qarkullimin e automjeteve. Madje ai ka insinuar se mund ketë edhe tensione nëse kjo ndodh dhe sipas tij nuk duan rrezikuar forcat amerikane apo edhe të KFOR-it që janë me misionin paqëruajtës në Kosovë. Indrit, si e ke parë të gjithë këtë zhvillim? Kosova në planin shtetëror, në objektivat e saj shtetërore, ka të drejtë të hapë urën e Ibrit dhe të shtrijë suverenitetin e shtetit në gjithë territorin. Kjo është e padiskutueshme dhe kjo është një pikë e fortë e Zotit Kurti, për shkak se popullit Kosovës ja paraqet në mënyrë totalisht legjitime hapjen e urës së Ibrit. Mirë po, një shtetë si Kosova ka përveç nevojës sovrane dhe për të konfirmuar sovranitetin, ka dhe nevojën për të bashkëpunuar me ata të cilët deri më sot kanë qenë investitor dhe mbrojtës të shtetit të Kosovës në kuptimin e sigurisë. Dhe një qeveri e Kosovës, duke parë edhe kushtet e Kosovës sot, duhet kuptoj që Kosova nuk ka precedent që interesat e saj ti këtë arritur vetëm dhe me forcën sovrane të brendshme dhe nuk ka të dhëna që në të ardhmen mund të arri vendosin dhe shtrirën sovranitetit vetëm me forcën e saj të brendshme dhe të ketë mundësi të mbroj për një kohë gjatë. Po, Duke qenë kështu, jemi përpara zgjedhjeve. Mos ndoshta më lejoni se kurti. do të dalë dhe të Po. zgjedhjet. Duke qenë kështu, përveç se të ketë të drejtë, Kosova dhe qeveria Kosovës duhet të jenë dhe të zgjuar dhe të din rrugën se si shkohet tek e drejta. Sepse nuk mjafton thjesht dhe vetëm të kesh të drejtë, ne e dim që Kosova ka të drejtë, por duhet dhe zgjuarësia për ta arritur dhe për ta mbrojtur të drejtën. Deri më sot, në qoftë se kemi Kosovën shtet, e kemi sepse fraksionet ndryshme dhe partitë politike të ndryshme në Kosovë, personalitetet ndryshme, kanë arritur të gjejnë një rrugë të mesme midis rezistencës sovrane e cila ka qenë UÇK-ja dhe diplomacisë dhe marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara Britaninë e Madhe dhe shtetet tjera. Pra Kosova është produkt i këtij kombinimi interesash dhe i këtij kombinimi balancash nga ana e elitës brendshme të Kosovës dhe nëse Zoti Kurti kërkon të ndjek vetëm njërën anë dhe vetëm njërën rrugë, atë të veprimit në mënyrë të njëanshme, duke përdorur faktin që hapja e urës së Ibrit është e drejtë dhe të lërë me një anë ta shpërfill dhe të mos e konsideroj bashkëpunimin me Shtetet e Bashkuara, mendoj se nuk është rruga e duhur për një arsye. Ne mund t'i duam ose mund t'i urrejmë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo varet nga formimi i gjithë secilit. Mirë po, diçka është e pamohueshme. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë i vetmi shtet ose vetmja fuqi të cilët në Ballkan vinë me një platformë paqeje. Dhe platforma e paqes së Shteteve të Bashkuara këtu në Ballkan ka arritur të bëjë të mundur që në 20 vjet mos ketë luftë. Ka arritur ta izolojë Serbinë brenda kufive të saj dhe ka arritur të shpallë kapitullimin e ambicie serbe për të rimodeluar dhe njëherë vetveten dhe për të futur edhe njëherë Ballkanin në sherr dhe në gjak dhe në zi dhe në konflikte. Dhe kjo platformë paqe e Shteteve të Bashkuara duhet konsideruar. Shtetet e Bashkuara nuk janë një fuqi e cila ka ardhur thjesht dhe vetëm për interesat e veta në kuptimin e ngushtë të fjalës. S'ka dyshim që Shtetet e Bashkuara janë për interesat e veta sepse
ADN-ja e secilit shtet janë interesat e veta, mirë po interesat e veta, Shtetet e Bashkuara i kanë të futura në një platformë paqe dhe sigurie e cila arrin të garantojë atyre legitimitetin tek popujt dhe duke i garantuar legitimitetin tek popujt, garanton edhe sundimin amerikan në këtë pjesë të botës. Pra nuk kemi të bëjmë me një fuqi të pazgjuar, e cila merr veprime kaotike, por kemi të bëjmë një shtet i cili ka kolauduar mirë interesat e veta dhe këto interesa bien në përputhje me interesat e shqiptarëve për një platformë paqe, dhe jo vetëm të shqiptarëve, por edhe popujve të tjerë, për një platformë paqe në Ballkan, për të mos shkuar më në luftë dhe në eskalim dhe në konflikt politik dhe etnik. Në fakt, ky moment është përdorur nga Vučić për të thënë se Kurti do luftë, pra nëse hapet ura e Ibrit, pra me njëherë Serbia ka mprehur, le të themi, gjuhën e saj drejt një konflikti, dhe le të themi që në të gjithë këtë situatë, Kosova duket se po parlamentohet për ndëshkime të reja. Ndërkohë që kemi një sul në Banjsk, i cili ende ka mbetur pa një tërheqje veshi, edhe pse Rajdojčić e ka marrë përsipër dhe ka thënë se këtë sul me kam kryer unë. Spari duhet të qartësojmë në të gjithë politikën e jashtme, le të themi, në gjeopolitikën e të mëdhenjtë gjithmonë. Duhet të qartësojmë që Kurti nuk do luftë. Aleksandar Vučić është presidenti i shtetit i cili mendon t'i arrijë interesat e veta përmes destabilizimit të kësaj platforme paqe që kanë sjellë Shtetet e Bashkuara në Ballkan. Kjo është e qartë, nuk mund të themi në asnjë moment që Kurti do luftë apo Kurti do destabilitet, sepse shkaktari i destabilitetit nuk është Albin Kurti, shkaktari i destabilitetit është Serbia dhe Vučić apo elita e Beogradit. Kurti, nëse ka faj, ka të vetmin faj mungesën e zgjuarësisë dhe mungesën e strategjisë politike për të shkuar deri tek realizimi i interesave më të mira për Kosovën. Por Vučić nga ana e tij ka përdorur këtë mentalitetin e Serbisë dhe logjikën e Serbisë për të përfituar sa më shumë duke kërcënuar me destabilitet. Dhe në këtë situatë dhe përballë këtij mentaliteti, mendoj se shqiptarët duhet të jenë në anën e platformës së paqes dhe duhet të mbajnë më shumë krahun e këtyre investitorëve të platformës së paqes.